Ne jemi në këtë gjendje tani, ne të kthehemi ke klasa e parë fillore dhe ke arsimi jon para universitar, tani janë prishur edhe prindrit nga ky realitet i keq, i cili frymëzon vetëm ikjen jashtë, ikjen, dhe fëmijët janë bërë pregatitën për të ikur nga Shqipëria, edhe familje tani, çfarë është ajo që ti të mësosh anglishtën që ku diun që në klasë parë? Një neps i madh, një edhe qoftë me kurse private. Po frit mësosh shqipën një. Mësosh shqipën. Mirë, po është kjo që të mësoj anglishtën në mënyrë që të ti hapim rrugën për të shkuar jashtë. Ky është destinacioni, jo për të punuar në vend. Ky është problemi i madh, domethënë. Dhe problemi del pse ndodh kjo? Sepse politika nuk krijon kushte qetësie normale, zhvillimi jetese. Konfliktet që janë ka ndodhur vetëm këto 30 vjet. Domethënë, ka qenë si ne kemi kaluar gjithë ato luftra, betejë, tensione, gjua e ashpër, jo pedagogike që përdorin dhe profesor universiteti, duke filluar nga zoti Berisha, se është profesor universiteti ai, gjua që përdorej, që shojnë gjithë shqiptarët, në parlament, e kudo, me ato sharje, do më thënë, të rrugës, po të jo të rrugëve të qytetit, po ku di unë. Lumi. Lumi mund të shanë në mënyrë si shanë. Qfarë mund të ti thot ai një familje normale shqiptare? I thot që mere fëmijën tënë dhe qoje jashtë. Se këtu jam unë. Se këtu nuk bëhet këtë vënd. Kjo është edukuar në këto vite. Dhe të kuadër arsimi ndjekë vazhdën e sektorve të tjerë. Dhe kur ka në një inisiativë, do më falësh, shifet arsimi me segmente të ndara. Po regulojmë, hajde, po regulojmë, po themi gjimnazin, ose ato vitet e liceut fundit, gjimnazin, themi. Mirë, po nuk regulon do të gjimnazin pa reguluar ato që vinë për para. A ishë një zingjir i tëri i cili duhet të regulojnë, deri në fund fare, deri në fund arsimit, që është arsimi universitar, madje edhe në arsimin pas universitar, kualifikimet e ndryshme.